Keni dalë për qef, për diçka e papritur bën që ndejen talenin në gjysmë. E kur je prëngut, shpesh ndodh sidomos qelsat me jump. Por ju mos u brengosni, kompania Keyfinders 24 me bazë në Zvicër, tani me shërbime edhe në Kosovë. Kompania bën sigurimin e qelsave përmes kodit unik identifikues për secilin klient, i vendosur në pllakën Inox. Ju do të kontaktoheni nga kompania pasi ta kemi pranuar njoftimin për gjetjen e qelsave nga pala dashamirëse. Bëuni antar të Keyfinders 24 dhe merrni shërbime për 5 vite duke paguar vetëm 5 euro.